Vëmëro do pëmëne po vazhdo në blokadën e kuvendit. Kryetari Kristian Mickoski bën me dije se ata nuk do të blokojnë ligje që janë me rëndësi për qytetarët, por do blokojnë ligje që u sjellin benefite elitës politike LSTM-BDI. Blokadën po e vazhdojnë pasi, si pas Mickoskit, një numër i madh i qytetarëve mendojnë se kjo qeveri duhet të largohet, sepse po shkon në drejtim të gabuar, dhe për shkak se pushteti po ikën për të ulur dhe për të biseduar për caktimin e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Prodhuam da go blokirame se tona koje što ne se odnes. Vazhdojmë ta blokojmë të gjithë atë që nuk ka të bëjë me qytetarët, që nuk është për paga më të larta, për subvencione, për pensione më të larta, për gjithçka që ka të bëjë me interesa të ngushta partijake, siç është interpretimi autentik për lojrat e fatit, siç ishte ligji për marijuanë dhe një sër ligjesh të këtilla që vërtet nuk shoh asnjë përfitim për qytetarët, ndërsa vërtet mund ta shoh benefitin e elitës politike të LSDM-s dhe BDI-s. Kryetari Mickoski bëri thirrje për dalje masive në protestën e paralajmëruar për më 18 qershor, për të ja bërë me dije, siç tha pushtetit, se koha e kësaj qeverie ka mbaruar. Treba të izlezeme masovno në toj. Duhet të dalim masovikisht në protestën e madhe të qytetarëve më 18 qershor dhe të dërgojmë porosi se koha e kësaj qeverie ka kaluar prej kohësh. Populli nuk ka më besim, kjo qeveri mund të bëjë çdo gjë dhe se është koha për zgjedhje të parakoshme parlamentare e një qeverie të re e drejtuar nga VMRO DPMN. Blokada e VMRO DPMN ka nisur më 10 maj, pasi pushteti nuk pranoi kërkesën e tyre për një takim në të cilin do të bisedoheshte për datën e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare.